Për që atë jam shumë pozitiv me jetën. Ja, e kuptaj. Po të me thonë për me të recu pak si muhabet, si situatë. Në kohë që edhe unë edhe ajo kemi pas letë. Ves letë se kemi pas. Besëm. E pare, anë është e musha. Po, po, ajo është super e pjekme, e meshme, inteligente. Ajo dihet e këna folë, di që ka, në është edhe ka pengu pak diferenca. Po e di që ka akseptu, ajo desht me akseptu shumë sene, për shamull, të kalumen temë, që nuk është e letë për to. Definitivisht, jo. Apo kuptan? Figurë publike. Tani ka ndodhë shumë sene që s'kena deshna, po dashnia besëm kur duhen dë njerës. Gjithmonë të rinë, kur duhen të aman, o besëm që këti kalon. Se vetë jëmë të e po. Letë se këna posë. Bila, jës... Për pak e thash emnin. Do të më mënë... O, e ki përmenda, dhe sa shpesh emnin. Rëdhe? E, po. Po në s'kloj shakur gjë për mos me ra, vesh. Ja, këptoj. Më ke rujt, bravo. Po... A di sa shumë kom respekt për to. A besën? Ja, edhe kjo se ka let, edhe qëtash se ka let. Besëm që se ka. Unë e ko ma fështirë. He? Unë e ko ma fështirë. Se je këto mrena? Asim të e ni, asim të e pa. Pa... Qaqë shumë kom respekt për to dhe familjen e saj. Po letë se kena pozë, dimit ka du ka marrë në ashtë të nëjë vakë në herë. Që normali, ka lëzë njërish që është njësë në ngusht, jashta... Po, normal, se këto është mami hasë ja vlenë, se kuku, ta përdorin. Po, besëm që letë se këna posë. Po, është... është, adi shka, është... A disa mirë është, nëse në fillim nuk e kanë posë dy njësë, dy persona që i dojnë, letë, e me posë ta një mirë. Se e kini fitu sfidën e parë. Për një vjetë. A di sa këna kalu në ajo? Kështu kuptimin sfida edhe... Po. E jash zakonisht shumë. Se ki i dinë. A më kuptan. Milita. Hej, ajde të fala jashtë atje. Shumë sfida, besom, ama... Alo, ka më fërë sfida, që shumë stani? Normal, normal, ama... Ajo është very strong woman. Very. Është shumë e fort, ekstrem. Ajo, është edhe duhet më konë. Unë e më konë për shamull tip i cili e konë pas qef privatsin tem, shamull, adin? Kuptimin... Konë pas jetën që ashtu, s'ko më nëngru mu përzi. Sepse që ashtu, të vjetë i këmë bëjë vendimet e mija, krejt, atin. Edhe në maheret, whatever, të kalume në temë. Po, ajo, ma ka mësu, para me, no, mu, ma ka mësu që është okej, mi pas krejt open. Krejt në tavullin. është okej. Po që shtu, është në regull. Po dhe, po, unë e këmë pas jetën ndryshe. Këm pas jetën gjithmonë në rukëtim. E këm pas jetën... Se profesion jam e gadin. Po, normal. Po, kam mujtë dhe maheret me dollë në një individ, në ma thonë që të semë. Ti shkon njeri. Po. Jusë se këm ditu në, po se këm pas dikon që... Që ta vërteton. Që ma vërteton, se këm pas. Si dhe që tjetë. Edhe shumë sanën i kam su, për një vjetë. Se ki i din. Se s'po guzaj me folë. Ma s'po falë që... Unë e di që...
Ajo, ti donë shumë. Se pa, un, po vetë fakti... Ajo, a ti e ti në që kom folj me to? Ja, e di. Para se me hi, ba, do minuta para se me hi kom folj. Më ka kalzu. Do minuta para se me hi, para me no. Para me no. Para se me donë telefonit. Ja. Para se me hi këto, edhe të klani. Kom folj. Më ka thonë. Unë e, atë në një, unë e veqa një që më pytje tani. Ka zëmë sakse të ka thonë, se më ka morë mali mini pytje të saj. O, unë ka, unë ka thonë, unë sakse të pithonë, më një që të? Ja, së e njëre. Se o, dhe së që shea e mi, mama ke thash mirë. Thash, sa së të lypë prej me? Thash, a ku me di qka? Mama ke, një person që e du shumë, është nëna. Unë e veqa konë, hajtë që të kalzoj kur dalë. Thash, o të njërek, nësë më fillon në më kalzu, kalzo. Thojke, hajtë hajtë se e mërë veshti. Ti mërë minirën veshti, se si e dikush që si a rokë. I thash, kalzo, po ja, kom premë të musë mi kalzu për kujtë. Edhe kom thyrë. Edhe kom vetë. Thojke, veç këshere, edhe mos bëjmë një femën kërë që...